Gjithçka është gati, janë provat e fundit dhe Shkodra do çelë siparin e edicionit të 64 të festivalit mbarkombëtar të këngës për fëmijë. Për 3 net me radhë, ata do t'jenë gëzimi dhe kryefjala e festës që mbahet në Teatrin Migjeni, në një prej ngjarjeve më të rëndësishme artistike që kryeqendra e Veriut e ka traditë të saj. Ky edicion sjell krijime të reja muzikore dhe interpretime live nga fëmijët që kanë ardhur nga të gjitha trojet shqipfolse. 15 këngë do të ngjiten në natën e parë të festivalit dhe 16 krijime të tjera të reja do të vinë në natën e dytë për ta pasuruar fondin e muzikës për fëmijë. Këngë që i përshtaten grup moshës. Ne vazhdojmë me konkurimin apo me garimin në 2 kategori, në të vegjelve dhe në kategorinë junior, ku kategoria e të vegjelve është nga mosha 5 deri në 8 vjeç, ndërsa kategoria e junior është 9 me 14 vjeç. Prurjet këtë vit janë të jashtëzakonshme. Në çdo vit Shkodra ka pafund fëmijë të talentuar, ashtu siç e kanë treguar veten e tyre në çdo dalje skenike. Kori për ne, për mu personalisht, po për gjithë grupin e ngushtë të punës, është ajo qershia mitort, është baza, është ai themeli i këtij festivali. Çdo këngë do të ketë gjendjen të përcaktuar nëpërmjet projeksionit, pra do kemi emocionin e këngëtarit, do të kemi gjithçka të menduar nga regjia, por njëkohësisht edhe zhvillimi i projeksionit do të jetë në mënyrë të tillë që do të, si më thonë, në një farë mënyre analitike do të zhvillojmë këngën nëpërmjet projeksionit që do jetë 360 gradë. Pra nuk do të kënaqen vetëm fëmijët në skenë, por do të jenë edhe spektatorët në sallë që do të marrin një emocion të jashtëzakonshëm të këngëve që fëmijët do të këndojnë. Njërisi që është shumë e bukur këtë vit, kemi prezencën e Kronit tashmë, fituesi së fundit të festivalit në Fruta Perimi, që e patëm goxha të suksesshme edhe në Gjeorgji, paraqitjen e saj. Dhe na presin shumë punë të bukura dhe t'i shfaqim gjëra që janë ba vit pas viti, le t'i kemi edhe online që çdo qytetar t'i ketë, pavarësisht në Shkodër, në Shqipëri apo edhe anë. S'ka qenë punën e parë kur e kam prezantuar, edhe këtë herë është thjesht kënaqësi. Jeta është e vrrullshme, rutina është e ngarkuar, por sa herë që t'jepet mundësia për të qenë afër fëmijëve në festivalin e fëmijëve në Shkodër, nuk mund t'i thuash jo, kështu që ja ku jemi. Për të dytin vit rradhazi, ky festival do të përzgjedh edhe përfaqësuesin e Shqipërisë për Junior Eurovision Song Contest. Shkodra mori atë që meriton, sepse është festivali me historinë më të gjatë dhe festivali që sinqerisht sjell pra krijimtarinë më të mirë. Festivali mbahet në datat 30, 31 maj dhe 1 qershor, kur do të mosohen edhe këngët fituese të këtij edicioni, që do të sjellë risi dhe surpriza.